Me sumlam ju përgjigj. Urna. Po vetë. Jetë lirë, a ma bo në pytin apo ma ngon përgjigjën të respektovat ngova. Na ndërhyjn atë ton, a dit vesh nga jëm. Mështë të jeshe Mario, shuj, ngom. Ku mujt me të gjithë ty e? Lujti, nga birë. Berat, o berat, njeri kështu nuk mujt me të njoftu. A ma ka po pike, no, Berat, njeri...